Departamenti Amerikan i Shtetit tha se është në dieni të raportimeve të mediave për takimin mes ambasadorit serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Marko Gjurit dhe Emilian Radojicit, i cili është në listën e zezë të SBA-s për përfshirje në krimin e organizuar ndërkombëtar. Ne kemi një qëndrim të qartë për Radojicit. Ai ka marrë përgjegjësinë për sulmin në Bainsk përmes avokatëve të tij. Ai është një kriminal që duhet të mbahet përgjegjës, thuhet në përgjigjen e Departamentit Amerikan të Shtetit për Radio Europa e Lirë. Matej Dash thotë se Serbia duhet të nxjerrë para drejtësisë përgjegjësit për sulmin e kryer nga strukturat para ushtarake në Bainsk të Kosovës, që rezultoi me vdekjen tragjike të një reshteri të policisë së Kosovës. Një fotografi u publikua në rrjetin social X më 9 mars, ku shihet Marko Gjurić dhe Milan Radojicić, ish nën kryetari listës serbe i cili është në listën e sankcioneve amerikane. Në foto Gjurić dhe Radojicić shfaqen së bashku në një restorant. Marko Gjurić, i cili pas publikimit të fotografisë tha se nuk duhet të ndihet i turpëruar për kontaktet e tij, ka refuzuar të përgjigjet për detaje rreth takimit me Radojicić.